Pasim tani për një tjetër ngjarje që ka lidhje me Fredi Belerin, ish sekretari bashkisë së Himarës, eurodeputet tashmë, i cili sot ka qenë pjesë e një delegacioni europian për stabilizim asociimin në kryesin e kuvendit, ku siç duket në këto foto, në dalje nga kjo mbledhje ai është qelluar nga një qytetar me vezë dhe me kosë. Ky është momenti që qytetari e ka goditur eurodeputetin, që duhet thënë se më herët për para se të niste mbledhja e delegacionit europian, ku ka përfaqësuar sigurisht nga qeveria dhe nga opozita, Fredi Beleri është pritur me fyerje teksa po hynte në godinën e kryesisë së kuvendit si pjesë e delegacionit zyrtar të Parlamentit Europian që ka ardhur në Tiranë. Ky është edhe momenti ku qytetarë të ndryshëm kanë ofenduar eurodeputetin, i cili nuk ka pranuar të përgjigjet edhe disa pyetjeve të gazetarëve. Në fakt ata e kanë pyetur nëse ka pasur një takim me kryeministrin Edi Rama apo jo. Pamja që po shikoni në këtë moment është pikërisht kosi apo qumështi me të cilin është goditur Fredi Beleri. Dhe gjithashtu, sipas informacioneve, ai është qelluar edhe me Vez. Delegacioni i Parlamentit Europian ndërkohë të stabilizimit asociimit BE Shqipëri ka nisur sot një vizitë monitoruese në vendin tonë, e cila do zgjas deri më datën 31 tetor. Edhe një herë në ekran po shikoni pikërisht momentin e fotografuar kur qytetari ka goditur me vezë dhe me kos ish kryebashkiaku në Himarës, i cili në fakt nuk e mbajti asnjë ditë këtë detyrë, me vezë dhe me kos Fredi Beleri. Zoti Rama sot në hotel apo jo? Së bashku me kolegët tuaj e deputetë.